Gjorko po shkon. Kujto nga erdhe. Back to the beginning. As kush nuk mund të kthehet pas dhe të ndryshoj fillimin, por mund ta nis nga diku është dhe të ndryshoj fundin. Back to the beginning. Pra, kështu, kështu, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Drejt për së drejti në Top Albani Radio në programin Back to the Beginning me mua, Konzeta Kurdi dhe historitë mia. Nuk diskutohet, e, ato fjalë zakonshme. E, me mua. Ne sa po kemi kaluar një 31 janar të mrekullueshëm, kemi pasur ditëlindjes së cilin nga ne ka festuar 16 vjetorin e gjysmë të lindjes me shenjën e vet ascendente. Ujori? Unë jam ujor me një ashendente nga forre. Po ti çfarë ashendente ke? Ti e ujor gjithashtu. Po mirë, në qëse ti do mbash më datën e lindjes, orën e lindjes, unë do të gjej ty doktor se çfarë ke ashendente. Jam, do të thënë kam bërë një trajnim të kohë të fundit të gjithë të magjistricat që bëjnë mirë, që bëjnë nuska. Me arte okulte. Jam marr sepse njerëzit kanë halle. Kam bler një dy fenera. Ai mbush ato. Fenerat mbush me ç'a? Me kryshën mofash. E kujt i them stomaku, dikujt i them koka, dikujt ka probleme me vjerrën, dikush ka probleme me burrin, me burrin, me vjerrën. E të tjera si këto, unë tund fenerin si thoshte Ceka. Me atë fenerë dha unë kam daluar trenin, jo mos po pushoj barkun tan. Po si ke qen? Po qen nuk mbaj më masë mbaj. Ashtu kalesh? Ua! Është shumë madje. Është nga kurvelishi apo është nga ka nga pjesa, është vetëm nga pjesa e parë. Ja vetëm nga pjesa e parë. Ah, domethënë leshi është i deleve, ai nuk e kuptoj. E bariu. E kuptoj dhe i bariu. E bariu pra punës. Një sekondë se po shikoj këtë listë. Po shikoj këtë listën në këngëve, diku atje në për të, ishin Queen I Want It All, diku në për të më vonë. Edhe nuk e di pse, domethënë që un kam pasur gjithë natyrë për ta kënduar këtë këngë. Ku di un I Want It All, ulo. I Want It Now. Ulo, edhe I Want It Now. Sekonde. Do t'jemi bashkë deri në orën 22. Kujdes me ky. E di, rimën, lëre. Lëre. Prandaj po them. Prandaj po them domun. Lëre. E po thoja, okay, kemi kaluar shumë gjatë këtyre ditëve, por nuk duhet të kishe ngulur aq shumë këmbë sa ngule. Qëshë. E ngule që, domethënë që unë në vend të qumshit të bletës, të dalën dyshës që jam mësuar të pi zakonisht përpara se të vinë në program, të groh zërin. Me pip. Të pija një dopjo vodka. Nuk është e drejtë kështu, por me mua megjithatë, nuk ka problem. Qumësh tu fermentua. Jo, qumësh mos ke qenë duke pirë për vetë ti, se është refleks ajo, po se pati një gotë para nuk shuhet. Asa mirë do ishte, po. Aha, më abandonoi dhe e dashur ai me vetë. Besnike. Kush? Alko, ohohohi. A, ke ishte dashur edhe vetë besnike? Po, mi. U këtoha se kishe tjetër. O, të tjetër ne kam pas jetë morën, atës nuk më delë shpirti mu nga jo. Dhe te ke qitë kohës, ajo s'do lek. Ate e kene shdo moment nuk hikën, që do ti. Nuk hikën. Nuk të tradhëton, ti Ur. Nuk më tradhëton. Jo, tradhëton nga jë. Ndë një jë? Por kur dua, unë. Po, pas taj këthejt haka te i zoti, pra. Po, haka. Jo, jo. Ajo. I zotit e haka. Po mirë, shumë si ka rëndësishme është krym detyrime, do me thëmë. Kjo ka rëndësi. Mjafton. Ka kjo të ideja. What's love got to do with it, doktor? What's love got to do with it, doktor? Dhe një, të pis nuk e kuptu i fare, qabë. Po me siguri kofshën e Tina Turner e mbalmën. Tina Turner në Polqia nuk është asë si kofsh. Kofshën e saj, nuk thash Tina Turner si kofsh. Shiko, se në Polqia hamburgeri, se në Polqia hamburgeri, nuk kom, zë më thonë, dhejshoj një me lopën. Jo, thjesht hanë qoftën. A, pra qoftën, pra. Po, qoftën. Jo, bërë e kumë në pras. Qoftë ka edhe ashtu edhe kështu, më zua bitani. U, që ka edhe kështu? Ka edhe kështu. Ka edhe kështu? A, ka edhe rune, ka, po si. Tina Turner, what's love got to do with it? Dhe ndërsa dëgjoja What's Love Got To Do With It nga Tina Turner së bashku me mikun tim të shtrenjtë doktorin, i cili ndodhet në të djathtën time, isha duke menduar për dashurin. Këtë ndjenjë të magjishme, sublime, që na e është dhënë mundësia të gjithëve ta prekim nga pak, ta përkëdhelim nga pak, të kemi kujtimet tona me të, të ndeshemi me dëshirën e bukur për të jetuar disa çaste të magjishme. O, doktor, s'ka përkëdhelim nga pak. Po të shkoj poshtë dhe morë, se këtu s'ka. Se tani që pas këtë nësë, mirë motorin. Se tani, ose do motori, rëndezë motori. Pa pra. Dhe gjonë, së të kam pyet aras njerë, doktor. Më pyet njerë, për e të parë. Shfar mendimi këti për dashurin? Për urin.
për dashin, edhe për urin. Tani, që më hajt, më hajt. Aq më hajt, sa më qajt. Ndërko, të pijet që të pijet, sa, më, a, sa të pijet, aq, aq dhe më. Aq qartë, qartë, qartë. Aq më pijet. E, kuptoj, e, kuptoj, Uj, ore, uj. Po pëse s'ha, pëse s'pi, pëse... Pëse s'fli. Pëse, e tëra këto, tëra, e. Gjitha këto. Bëj buqet gjitha këto. Po i bëjmë, i bëjmë dalla gjitha. Po jo dha që shpesh tani. Kam fëllin shinten, nuk bëjnë të gjitha për njëherë. Nuk mbanë disa kungoj në të njëtën shqetu. Nuk mbanë aty. Ore nga njëherë. Dhe shon njërën me po. Tjetër. E kam fëllin për këto, të ngrënën, të pirën, të fjetërën për këto. Po qeset të fikë e jetërë. Të flirët, të flirët. E, vërtet, edhe këtë se kam kuptuar as njëherë. Po shko, po shkoj të fle gjumë. Po. E që mund të flerë tjetër njeriu, se kur thua, për shumë po shkoj të ha. Mund të flesh të malin. Ajo, jo, një sekund, nuk thuhet un po shkoj të flë të madhin. Ja, ajo është, un po shkoj. Ajo thuhet fjesht të madhin. Pra. Mi pra bëjmë ku e dim ku shkojmë. Ja shkojmë, ja dhe s'u ngritëm. Po kjo është histori. Pyt komshiu mu për shkak. Si u gdhive, mjaft u gdhiva. Se nuk gdhihesh. Në herë. Në herë, herë not po. Shko ha. Po thua, kur thotë një të shkoj të ha për shkak. Po. Do të thotë të shkoj të ha drekën, të ha darkën. Jo të ha darkën tek. Po çka kemur burr të ha drekën? Trajta e pashquar ose ta ha drekën? Ja, po. Ja, ngjë kam të ngjëshën do të shën. Et bason li të hang kam të ngjëshë u bash. Ngjëshka të tuaja. Dia gota fyze je çuni je belegë ti. U bash bali në mamaj sit ma. Vjen ma sit ma, specis ma. E, për doktorët, kujtohet ku shkojmë në Elbasan për 6 orë gjysëm. Shikonim të merë me sy në për Kraba, kurse tani për gjysëmore e në Elbasan. Si zotëmi. Jesi zotëri, kalon të tuneli më i gjatë i Balkanit, më i miri, më i bukri, më i ndritëshuar, se ka parë në njerë rota historisë. Ha debate i mabda. Nuk ka debate se ata, kur e thot u dheqa, nuk vjetë diskutima jo. Ore, ha debate, i erë desh në zuni, më i në herë, ta që më sa hamë kotot mabda. Dakord. Kjo nuk do të thotë se nuk është më i gjatë në Ballkan, se ka qenë duke na zënë edhe një herë brenda. Në gjallë, në hol. Edhe i lezetshëm. Po, i lezetshëm është. Është i lezetshëm kur është me dy korsi. Pa. Se pastaj me kalimin. Po, bllokoj të herë, bllokoj nga herë, nuk është dashi i lezetshëm, më thënë drejtë. Se nuk thjep mundsin të ecësh, e kupton? Po pra, se tani makinën do ecim nga herë. Kot nuk thotë i thua shoferi, ha jepi kombe. Ha, jepi kombe. Ti apo konvej? E, këtë drejt. Shoferi konvej, pasagjeri duave. Shoferi konvej, pasagjeri shoferit. Shoferi konvej, pasagjeri shoferit. E në, këshu shkojnë në Elbason, në vasha vashe, da. Elbason i bukuro. A, mërë, Elbason. Po pastaj ka qenë një me drita, kur i fliste kur i këndoi Elbasanit në një këngë me drita, ndërkohë Elbasanit futnin gishtat në sy, jo vetëm në sy, por mos e kishte mendjen. Se një kanë vetë ca zakone të vjetra ata. Ka qenë 100 derë es drejt, dhe nëse të bie ndonjë gjë, lëre aty s'është për Covid. Po pra. Ulë ta kapësh. Çe Covidi mër. Aty se merr vesh nga të vije. Ti hanë pun zjarri. Ai pa te. Ulo dhe mos rreziko nga Covidi, ulo dhe me çdo gjë që të bie se ti që ngjë fiksuar pas pullave të zjarrit. Jo, tash ke lufti. Jo, tash ke lufti. Jo, nuk e do. Jo, jo, se ndoshta të thosha që kam një lajm të mirë për ty. Jo, faleminderit. Po, analizat çfarë? E si të zgjonë pozitive? Jo. Thjesht kisha një lajm të mirë për ty. I want it all. And I want it now. Queen. Nase atrap se ta japim, që ke? Amon, e mura gjysmën. Jo, si gjysmën. Gjysmën pra kaq. Kaq gjysmën? Kaq pra gjysmën mura. Gjysmën sot, gjysmën nesër. Me gjysmën, ta fash a fash. Dhe me thënë gjysmën sot, gjysmën nesër, gjysmën majtas, gjysmën djathas, gjysmën para, gjysmën prapa, gjysmën larë, gjysmën poshtë. Na, që shkon kjo pu... Nase na mushe. Që ke? Na mushe më robëzoti. Na mushe më pëkejën. Po s'ka gjë, sepse të gjitha këto mendime të bukra mund t'i sistemojmë në një... Në një këshu, në një buqet interesante. Po? Si puna e kësaj këtu, doktor. Po? Dhe mund t'i adhurojmë për shumë njëzve më të dashër që kemi pra një tjetër. Ashtu, a? Së të këto ikonat ose imojit që quen në kora moderne, shumë interesante. Plot me buzë qeshi. Ma haqë buzë qeshi sa të dhëmë shpirti. Do të thënë, jo, shiko si thuhet ndryshe. Më dhëm ose buzëqesh deri në shpirt dhëmbje, ose më dhëm shpirti deri në buzëqeshjes. Të dyja janë. Të dyja? Do të dhëm shpirti deri në buzëqeshje? Jo mi. Po beso mua se ndodh një herë për shembull që të bëjmë. Dëgjoj mua. Se mund të ndodh për shembull që të bëjmë të buzëqeshësh rrall. Prandaj thuhet që më dhëm shpirti deri në buzëqeshje. Derisa vi buzëqeshja atje të po ti se kupton të se ti brez tjetër, e kupton? Jo, është brez tjetër jam unë. Tani ka buzëqeshje, po kur të bëjnë, si thonë,
Të qeshesh atë zgërdhje se qesh. Po ka ka buzësh e ka të qeshesh me lot. Domethënë, po me lot era se kam kuptuar. Mum kam bënë dy herë me qesh me lot, plus marr mirë fare. Se u ngrit nesër me dy syt. Nuk e di, pandash jo e bukur. Atë kanë bërë të qeshesh me lot. Pa, pa. Atë qeshesh me lot. Ene me zot lart. Ene me zot lart. O none! O none! Kjo ishe e qeshme. Aha. Më kënë oqëm. E sigur që t'kanë bërë të qeshje. Moj mojntëm bus qeshje. Mojntëm. Êshtë e sigur që t'kanë bërë të qeshje. Orë me zdruktun. E gjithë e shpinë vetë apo vetë pytme? Jo. Nesë me një baje mund këtaj që t'bërë të qeshje. Jo, jo. E bon këtë pun, po që gjurë, e bon afer shpjes që më shlo dhe shantë të qeshje. Kur të pyesin ti për shembull, i mban mend këta buza gazet doktor? Jo, a, jo. I mohova në sekondë se unë. Sigurisht do dëshiroj të takoja prapë sepse kush nuk do ai që të qeshme. Jo, jo. Vetëm atë nuk bësh pendent me atë lloj të qeshme. Ah. Jo, nuk varesh që ai qeshme. Po shpjegoj njerëzve se u kish jo, se mësojnë ke gjënjë apo sa. Mos të bën që për të qeshur dy herë në një ditë vend apo jo. Dy herë the. Kisha dhe vjen ato vene. Edhe nuk lëvisha dot mirë. E, po tashi nuk kanë dru në këto kora. Apo jo, si shë duket, jo, domethënë. Jo, nuk të kohë, jo, 300 lek po druni. Në këto kora nuk ka dru zemra se nuk ka njerë të merret me ty. Jo, pra 300 lek po druni. Tani. Dao. A pra, jeta nuk ka rrezë. Këtë desha të them, kështu që nuk buzëqesh më fare. Ne kemi histori shumë të bukura, ne kemi qeshur me lot dhe mund jemi në fazën që mund të tregojmë. Mund të tregojmë se kemi qeshur me jemi. Se ne mund të mos tregonim dot. Sa është problemi më? Never gonna say I'm sorry, doktor. Me vërtet? Never. Never, never. Never? Never. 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 Never gonna say I'm sorry, doktor. Never. Wow, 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 wow. Nuk e di, është ky grupi suedez, domethënë. Dy kanë nxjerrë Suedia. Po, dy. Kanë nxjerrë ABBA, Ace of Base, edhe Yngwie Malmsteen. Këta tre. Kanë nxjerrë Europe? Edhe Europe. Prava. I kanë nxjerrë ABBA, nga qatë e shumë, kanë tahet, kanë tahet. Tangsha syre tigrit. Tangsha syre tigrit. Jo salone, sa i ka shumë të ramë. A i duke si lung. I ka syrë si lung. Të vumrapë. Qa mrekulie, do me thonë, pas ndeshjes së boksit. Pas asaj të qeshurës me lotë, do me thonë. Me sy si panda. Me ishi e gjakut. Të mrekulushme. Po, si sup. Me një djerës që është të thonë. Djerës a është shumër? Të ngri këmisha. Jo, të ngrim, kanë qerje. Dhe kur e hej duket sikur e thyen. Thyet këta. Pra, diskutim thyet. Nuk e di pse më kujtuan autobuzët e plazhit me gjithë këtë përshkrim që u bë. Ato që nuk kanë patur dysheme, domethënë ti i mbaje këmbët të hapura, domethënë të hapura në kuptimin se s'kishe ku ti vendosje në tokë. Normalisht kuçi të hapë. Se ti i çuditshëm e kupton kusht përfundja. Edhe shikon rrugën poshtë, kalofa, tefet. Mirë atë. Po kur të nitet në zoj gruse, s'ka pa e shkreta. Kur të mbështetet. Aty është si sardele je. Ajo është në e shkurtër gjithë. E në hap kapet ke e gërcipër, edhe të njëjtë skepla në rrugë, si bush apo jo. Po pse e ke vetëm me gratë shkurtra, po me burrat e gjatë në kokën, si më thën bisi, në sjellën e secilit jam unë që jam mesatare, se jam as e gjatë as e shkurtër. Ç'është ky? Ç'është ky maskilizëm kështu? Çfarë jemi për të drejta të barabartave të burrit dhe gruas? Aty e ndjen vetë që ke nevojë realisht. E ke parasysh për shkak kur të gjithë duan të thonë ndonjëherë diçka, nuk ka rëndësi ç'a thon, vetëm të përtasin dhe të ngrenë gishtin. Ishte fiks ky rast i më. Ç'është kjo kështu? I të fut një të jakput një tuf me budallë që do më thon, po ç'rëndsi ka? Rëndsi ka që ti po flet, rëndsi ka që ti po dëgjohesh, po përputhesh, po përfithesh dhe po përflasesh. Po përfithesh po hir. Po nesh mos përplasin. Ose të mos përdhunohesh. Atë pasaj të lutem, jo, të lutem. Jo, kjo nuk do ishte, nuk ka njeriu kaq shans në këtë ditë, jo. Nuk ka fat. Jo. Në të kora që përjetojmë, në të shëshëri që për degradon, burin në shpi, gruaja në shpi, i dashuri për jashta, i dashuri për jashta, të shkërën dhe të përdhunojnë, pa ja, nuk ka shme, është fati më dhej. Nuk ka një njëri, po s'ka një njëri me gëzof tu, ma si mu e kënjë shkënë njështë. Së bje gjek foti eshe, si që ka kjo, shumë rral më dhej më dhej. Ta kërkosh, si gjilpërë në kash, ta kërkosh të dhe fati. Me qiri ta kërkosh. Jo, qiri, qiri. Qiri, a i me parafin. E, a i me parafin. A i me parafin që ku shkrit, a i me parafin pastaj. A, pastaj lë trupin në atë. Aha, shërben, ja, shërben. Si boj? Si. O, si boj. Vetëm trupin lë në atë. Vetëm trupin. Po ta lë tjere, atë se... Buash keq. E kuptova. Jo, po thosha se ai ngrin dhe duhet të jetë në një sipërfaqe të dukshme të trupit, se ndryshe. Është normale. Ndryshe po shkon, ta vendosësh në vesh atë, ajo kush e di se çfarë ndodh se ngrin atë pronda. Ngrin dhe bëhet nami. Po. Edhe ngjit e morte mira. Se shu shkoj dhe njëni ke doktori. E shkoj ke doktori, e to doktor, si jam, thot me shnet. Keq në vjetë, thot, kësë mune shumë keqë, thot.
Po çfarë bëj konfrontim? Në gjë thot. Do shkosh në Liza në Elbasan ose vend do lyesh në bal. Ah, çfarë era, çfarë aromë. Ah, ku shumë avdoreksi, ha? Po. Aty në Liza do rish një 10 orë në një bal. Çfarë ka 10 pasaj 12. Kush do të pasaj 16, pasaj 18 orë. Para mirë do shpëtoj, jo do mësohesh me balta ta dëgjoj. Pak shumë nuk shpëton. Po mos bëj si bomb kur di funi. Nuk mësohesh me atë Legion. Misha duke bërë planet e mija se ua kush do më puthi, kush do më preki, kush do më përkëzeli. Pas liqës, nuk ka shonë se njeri, harroje. Harroje, harroje, ti dashurin tonë. Ore, doktor, se s'te kam pyetur. E jepi, spara. Qëfar është harresa për ty? Harresa qëfar është? Kur bi mrapsh me kokë, e përgjash mëjë si e bokonit. Si e kemë në bokë? Bordi, do t'jesh nga Tirana me siguri. Bordi. Po mirë, kam një pyetje. Prap. Ke harruar ndonjëherë? Ua. Sa herë? Sa herë? Që atëre më nërgush e shnia. Thjesht të dija, sa herë ke harruar me kokë prap. Po prap, po. Unë që i vogël kam nga uturaku, ke te uturaku shokut. Ke rënë te uturaku shokut? A, po ti paske që mos i bëj gropën shokut se bie shoku brenda? Po. E kuptoj. Rash, po rash maturi. Me të ri? Pa. Ishte bosh atë rako? Jo, jo, sa u që shoku. E një vëtë shumë kej. Më dhëmë pajdhaqa. Pajdhaqa? Më dhëmë pajdhaqa këtu. Po isha pjesën. Isha pjesën e pajdhaqës. Shime në tërë këto estetikra që janë bërë, pëse më të ishë pajdhaqën, unë ishë pajdhaqën, ishë bërdzollën e të biftekun, pas një muaj dalë 20 kg më pak. Se çfarë kanë këto? Çfarë kanë këto më shumë? Çfarë kanë këto? Asi jo më çfarë kanë këto më shumë që kanë ndruar fytyrën aty në vend të një fytyre, kanë vendosur një fytyrë tjetër. Jo, unë jam dakord, nuk e di se më duket ta thash ndonjëherë tjetër. Unë ndroj fytyrën, po të paktën jo, si më thën, jo grua për grua. Të kisha parë për shkakun si mund të isha burr me mjegun e mustaqe, po jo, jo. Si grua për gjyshe? Me mustaqe thash. Po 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 çfarë? U ke të drejtë. Kallëca, po do marr gjyshe me baseta. U ke të drejtë se kështu do bëhemi puna. Baseta farmçisme, spanjolle. E tmerrshme. Mariachi mi acompaña cuando canto mi canción. Mi canción me thë. Bon Jovi, doktor. Bon Jovi. Doktor. Ndoshta kam nevojë për ndihmën tënde, doktor. E më? Pse më shkoi dhe mua te doktori, po kam shumë pyetje ekzistencialiste për jetën për t'i bërë, kështu që më falni. Po i grupoj në një buqetë që të kam. Ti kam mënyrë me sardën, nuk keni kjo probleme. Ekzistencializmi. Po i përmbledh të gjitha pyetjet në një nga ato buqetat me lule që tregova që parë dhe pastaj po ti përmbledh doktorin pastjetën. Çohet doktori se nuk mund të rido tulur doktori se tëra ajo buqetë të vret. Me zingrie ta. Atë po them. Runaway, Bon Jovi. Këta e kam bëllë qem në dyre. Që kemi për posterave, në atë ko. Amon, amon. Si amon, që e ke për posterave të? Mure dhe din që ka nejtë. Ah. Për mure. Që ti bëshim posterave? Po, nëse i jenim. Që i ki për posterave ti për shumë? Jo, ato janë palë. A, janë atë i kej, kej. Jo, se ne për shumë, do me thëmë, ne i varnim e për mure. Edhe fillonim banim ditarë, kështu dëshironim të ishte princi i kaltë. Pasta kur u rritëm një qik më shumë, filluam të kuptonim që princi i kaltër nuk mund të ishte vetëm një qitur në mur. Si shej kaltër? Nuk mund të ishte i mbështetur në mur gjithkohës. Po tjetë me gjak blu i dhe një ka plaston thi. Po tjetë me gjak blu i thonë janë nga Tirona, nuk i kënë gjukë të Tironë, se që thonë jemi këshu, jemi me gjak blu, jemi mbretër, jemi... Po të shaton thi, gjak blu i elmum. Po më vërtet se kam kuptuar asnjë. Pse thuaj për këto royal people që janë këtu? Lord Corv, Marquez. Sorry, sorry, se nuk më kujtohet në si quhen në shqip. Jargoni. Fisni, falemi. E di pse, sepse kam qenë këto dy javë të fundit në Amerikë edhe çfarë ti vino? Një sekond, se përna të rejtë mund e vini aty. E para punës njerë. E para punës njerë. E para punës njerë. Më së të fare qarë bënë ti në këto. Dhe puna të mbrëmi e së këtu. I kërpulli dhe unë se vjenë ora policore në orën 10. O, më rafti pik. Në fakt, se du t'i shpjegojmë të gjithë të gjuhesve që janë duke në ndjekur në këtë moment. Se thomë së për nga latë me një zë që në nuk e dëgjojmë. Êshtë DJ Vini në anën tjetër. Atje ku qëndrojnë këto njerëzit që lozin me të kshu. Me jok, me jok, disc jokerat. Atje në anëtetë të xhamit ka ardhur Vini në mënyrë të rrufeshme sepse Vini ka dëgjuar në lajme që un kam pirë një tekë vodka dhe ka ardhur për të ftuar, kështu që dopja mi dopja. Dhe ka ardhur e ka bërë 100-0 këtu për të kujdesur në mënyrë të veçantë që un të mos kisha infektuar doktorin me vesh. Jo i dashur Vini. Ai lajën e okit me patina dhe erdhi këtu. As vet nuk e di. As vet nuk e di se si e bëri këtë. Ja e bëri. Po ky Vini që supl plak një herë ky vini. Jo, vini ka qenë plak. Tani po, tani po urinua, si urinua ndonjëherë. Tani po ul. Tani po ul vite nga jeta. Urinua. Urinua. Se sa erdhi nga tualeti.
Se nuk e kam thën piku akoma atë vetëm. Apo se doktori në fakt erën e kaluar kur bëm atë guidën në mjediset e Top Albania, harova ta çoj vetëm në banjë se nuk e shprehu nevojën, ëh, nuk e shprehu nevojën për të shkuar. Natyrën. Nuk e shprehu nevojën për të shkuar atje, se po të kishte dashur të shkonim atje. Dhe ishte i vetmi vend që nuk kishte parë për të kuptuar që gjithçka është si në fillim e doktor, ajo nuk është asnjë post, kështu studio post. Asnjë piko. Megjithatë, po të ishte pikos, por ka film me metrazh të shkurtër. Ka akustik tjetër, tualeti aty ngjitur, nuk e di nëse e ke vënë re. E kam vënë re. Se si të gjithë, domethënë që kanë ndërtuar ndonjëherë në dushat e shtëpisë, kanë ndërtuar për tualetet e punës. Kam vënë re. Edhe po ta vesh, po të shkojmë tani atje bashkë, vetëm për të kënduar. Vetëm për kënduar. Vetëm për të kënduar. Ose fish kallëyer. Do shohësh që në atë mjedis atje, ka shumë akustik. Ka. Ka akustik. E kam për kasile që ti bëjmë zëri pa njëri, zëri dytë banjë tjetër. Prandaj po them. Prandaj po them. Edhe i kishin vendosur aty femra djem. Duhet ishte ndryshe, mezzo soprano, bas bariton, kështu gjëra, e kupton? Që të ishte kuptuar. Vuni një letër, ju lutem ta mos hidhni sende në banjë. Sende. E sende, do të çdo lum karrige? Sende. Në sende? Ah, tash çan do të numero, do të numeroj sendet që mund të hidhen në tualet. Jo, ka shumë. Karfit, Swarovski, or Florini, Unaza, çdo do hedhësh. Muam më ka rënë telefon doktor një. A e di? E di ka rënë. Mëra, mëra që telefon, mëra por un. Po i thënë një çakutim i rabixha atje. Por un. Po, po s'kisha edhe edhe një 50.000 lekësh brenda? Nuk e fuqë dorë. Nuk ka telefonin, pse çaja mua? Po e shoh çakutim i rabixha atje. Çaja? I rabixha. Se po se, ishe dhe një ngush, ishe dhe tjetër mrena. Oh, e dhe i rapidja. Pas ka qërë e fat. Ama doli alt soprano, jo soprano. Po doli me izu tjetër. Po ku isha? Këtë rrodhë më dëshpo e po përqe me raft tjetër. Që t'isha futur të bëja dhe bek vokale, të këftosh bajnë, bajnë. Bajn. Po, kemi DJ-in për i men punon kullë dita i. Ja, më jo, se e ka ndryshuar këto, nuk punon me kullë dit, pse nuk kullë dit punon, jako jo, në që të mi e të mi. Ble, ja, ja, a ka Adopter Audition, po më rafti pi. Audition, Audition, e po, nuk, se kam shpi post production unë. Po kjo Adobe, Adobe, nga doli kjo, nga Adobe, Adobe, ku po kjo ka që famë shumë sa të përdoret në për radio. Pra gjejë të thujo DJ-it. Nuk e ditë me thëmë pas ka qënë, edhe të keshë një program nga to, të kollajshme për të piratuar në fillime, pas ta e. Pas ta e jo, unë ngrejt në artë. Sweet dreams are made of this. Jo, jo, është film tjetër kjo. Ta e la bushët. Ta e la bushët. Ta kam thënë një qinder. La bushët që i paguam sa afron kupurën e pare tona. Bushi lalit, bushit. E di se shpuna, jo nuk e dua këtë la bushën. Iqe. Iqe se kemi paguar shumë shtrejnë. Kemi paguar shumë. Hapë, ta hapë gojën. Tani duam. Oh, mirë është kjo. They don't care. Oh, they don't really care about us. Oh, after shave është. I fundit mbyllë derë, domethënë. Më pa pra. Ai, më kanë pat, ka patur ca tituj këngësh një kohë. Çuditshëm. Strof, strof. Po. Moshatligat, strof. They don't really care about us. Really. Really. Absolutely. Absolutely. Ço do bëjmë rolling, ë? Ai dashë do kërcesh. Po. Do kërcesh? Me ça me kom? Jo ti me tre kom tani. In fakt me katër tani. Me katër kom. Pas mai kom. Mos mai kom. Sa se po reciton këtë çuni. Po reciton kori i djem vetë. Po. 2007, pra 14 vjet më parë, në Shqipëri vinin të jepnin koncert Europe për të cilën, një grup për të cilën shqiptarët ende thonin po këto kanë vdek. Sa kanë patur atë me helikoptera me avion, po. Accident. Edhe kështu që ata po si do vinë Europe në Shqipëri po këto kanë vdek. Po, tani ai erdhi, po nuk ishte më ato flokët bjov me pikë mes. Si ishte më zombi. Si ishte më, po vazhdonte të ishte një pjeshkë vërtet, domethënë që unë patë rastin ta po ta takoj, Po, pra po. Takoj, tresh sikur të shkon mendja, nuk e di pse je kështu. Je shumë i poshtë. Po, thjesht të pashmi. E pra, më pema ata sy. Me atë me xham, apo me këtë pa xham. Të dy me xham i kom. Është një qef i jashtëzakonshëm që njerëzit nuk na shohin në këtë moment, sepse po t'na kishin parë njerëzit në këtë moment. U zdi se ku do t'i fuzja duart, se nga që i lëshoj duart sa ande këte. I majnë gjepa. Dhe kam një gjuhë trupi shumë të rëndësishme. Oh, body language. Kam një body language. Që zdi se të them, unë nuk e di ku do t'i fuzja duart, të? Orë, unë dhe e gjeja vëndi. Orë, s'ka problem. Diskutohë. Si edhe mi jo pelushi, këtu në fundi durë. Unë jam njëri praktik, dhe unë e gjeja vëndi ku t'i fuz duart, orë, se unë nuk jam fëmi monë. Jo, nuk jam fëmi. Mbaj mi kafsh të vogër këtu në studio. Të palë vizshme. Të palë vizshme. Keqen se nuk kam të kam nërë. E ngullim këtu në. E ngullim në një vënd. E ngullim në një vënd edhe. Dhe pasaj ngullim i vetë në një vënd. E mirë. Deri nesër që të jemi të qetë dhe të mbajmë duart lidhur po them. Jo, edhe na lidhin, i themi na lidhin në rrim. Edhe i fusim durut.
Çfarë jetë të lidh një? Më lidhësh? Ke pranga? Kam. Ku jeta? Dhe kam kështu me qime roz. U! Të vesh le furushi. Ma bëre mish i kokër. Kokër. Janë të jashtëzakonshme dhe madje e kanë atë diametrin, në diametër quhet ai rrethit? Sipas logjikës. Sipas logjikës, s'e mos quhet perimetër dhe ngatroj se. Me të drejtë. Ja poreze. Po falë se tash diametrin e ka, nuk e ka katrori, ka rrethi. Jo, rrethi ka si logjik, po prap, mund të bësh një rreth në mes katrorit, prap diametri. Po han ato cepat pastaj. Haj fepin. Po thoja, nuk ka rëndsi, po thoja që diametri i rrethit është i vogël dhe është është disa përdorim, domethënë. Është disa përdorim. Po pastaj kanë gjithë perimetrin i saj. Mund të i përdorim, po flas për ato fëmijat me lepurush. Po flas për prangat e mia me lepurush. Ato po, ato për shkakun mund të përdorosh për dorën. Për dorën, për kyçet e këmbëve. Për kyçet e këmbëve, nëse do ta zgjosh një çik më shumë, mund ta përdorosh për qafën. Për qafën, po. Kurse nëse do ta ngushtosh akoma më shumë. E mbyll edhe myt. Qafën. Qafën këtë tjetër. Po se qafën mund ta mbyllësh, po për shembull, nëse flet gabim, nëse flet gabim, unë e zvogloj më shumë dhe ta pres gjuhën. Ja put kokën gjarpër. Ta pres gjuhën që ti të mos flasësh më. Po ta dallosh, e kupton? Mua. Mua. Po pra. Ua. Edhe pastaj mos më tremu. Edhe pastaj nuk sot më DJ vini doktorit edhe mund t'ia çoj tema me veten në përçanta kurse ty s'kam ku të shtëpie. Ashtu? Se pastaj bëhemi të tërë njësoj, po ta prej varrilin e fytit. Po pra, të frikom. Ai ai, prit një sekond, mos e vendos prit. Se duhet kemi ca kujtime ne atë kohë. Ku më theje se kishe lindur në 94-ën? E po se kujtoni ose s'bajmë ndonjë. Jo, jo. Ti që mosha po vetëm po un jam. Ti s'ka lind në trua. Ashtu. Po thoja që në 90-ën, në 91-ën, ka qenë ca opelra, ca kështu, Fiat Uno, ca ku diun se çfarë, që gjuanin vajzat, gjuanin vajzat me të këngën. Po Fordat e vjetër. Ai ai e con con jumbo. Ai ai e. Bo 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 bo. O çakongës. Dhe çfarë dueti? Ai ai e. Con con jumbo. Ai ai e. Coco Jumbo. Coco Jumbo. Coco Jumbo me siguri do të ishte në një nga ato kukullat e pelushit i pakzuar me emrin Coco Jumbo. Jumbo. Coco Jumbo. Gugu na gugu no na. Atë mama. Atë mama. E ke parë shumë. Kit no na vet kit no na vet kit. Thoni, thon maceve qenve. Atë vejgjë kështë janë nga këto pelushat e lezeqëm. Ke qenë në mami për shumë. A i vjen e tak, kap nga komë të edhe, rria të gjithë kështë. Ke qenë e këko qambo i në vjetës. Këto gra duhet e ke në vënd titullet. Koko, koko. Duhet e nga në... I nga ndashër shumë. Duke e peshuar, e ke fërë e peshuar për shumë se tuhet. A ja i boj gjithi. Më falë. Duke e peshuar për parë, nuk thuhet për disa njerëz që ne i duam shumë, i kemi për zemër dhe thonë, për shumë dhe po, Zeta e peshon doktorin, pra e mban në ajer, në kuptimin e peshon. Që jam dërshen kjo, ndërshon kur e mban në ajer. Edhe këto zonjat, në të kora, e ka peshuar, e ka peshuar, po si, i ka peshuar, edhe gjëndjen emocionale. Edhe gjëndrën emocionale, thë, po gjëndjen? Gjëndjen! Çau porej. Po fal tash se ngatrojt. Nga që jam fjalorin e gjakut ke fjalorin. Ke pa ndër qen me shyta ti? Jo ku gjendër? Po me shyta? E. Me shyta jo po. Se tu i qen kishim ne që zunis muni edhe u dhe i vun çelç në dorë. Ka që të përmëndje si njeriu e kuptova. E rëndësishme është që çfarë është e mirë peshohet dhe mbahet në ajër. Kjo ka rëndësi. Po mbahet në ajër, nuk ka rëndësi dos apo. Rëndësi ka që e mbahet në ajër. Coco Jumbo. Coco Jumbo. Bello, bello. Lere dregin. Ai ai e Coco Jumbo. Ai ai e. Ai ai e Coco Jumbo. Ai ai e. Coco Jumbo. Lere se u plakëm tha. Nuk ti do me thëmë, sa kemi kërësyër. Vetëm se shëshyshë kishë të gjamin këtu që na duket si pasqyrë, sepse unë po nuk pata një pasqyrë që të shikojë siluetën time. Ja, për kërësej, do me thëmë. Ja, të lutem. Po nuk bashkë siluetën time për kërësej. Të lutem. Kam një shumë të madhë. Të lutem. Më thëmë diafragma. Më thëmë diafragma. Se nuk mushëm do të me frymë. Nga dhe përthoja, e një sekund, bëhuj që kësë rjofë se nuk ka lezete, më thënë. Nuk e di shkove, sa shkove, bërë 20 vjetë timë, jese s'ka kuptim të shë. Dhe më 20 vjetë edhe 27 sa vajta unë, nuk ka asë kuptim. Unë 27 isha atëre, nuk mbaj mund që a bëja kur isha 27. Kështë një mendimi shprejo me zëtë lartë, sepse e rëndësishme nuk është mosha biologjike dhe mosha fizike, por është mosha shpirtërore. Dhe për mosha shpirtërore, unë jam 66, do me thënë.
për moshë shpirtërore. Sa? 66. Po. A do të kisha qenë 69, ok, dakor. Falë se ta vera 3 vite. Mosh pjekurie. Falë, burë dhe. Pjekurie. Pjekurie. Zonë ju t'i uli vetëm 3 vite moshës e vetë nga 66. Se ky ta nxjerrë sekreti fare. E se do shkrim të 69, të tërë do shkrim të 69. Nëse nuk kemi qenë njerë në një jetë tjetër e ka fjallën. E në një tjetër se. Ka dhe nuk e hanat ka fshat po. 69 se? Se si di. Ka si tjetër rast. A të moshës po thua? A të moshës. Pjekurisme, jo. Falë, më falë, se pjekurisme. Se kënë dorë vetë, do t'jesh 69 sot, je, do t'jesh misionar pashe sot, je, po, do t'jesh kauçuk, je, kauçuk, do t'jesh hidraulik për shumë, që hapet dera, je hidrauliku, plani parë është dera, plani dytë është, tubi, tubi, pa, tubi, tubi. E tjetër autobus që 2 orë do zbresë nga stacionet dhe lëshoni tubin. Ke drejt. Kështu që çdo njeri mund ta kërkoj fatin si ta doj vetë dhe mund ta gjej fatin si ta doj vetë. Mos e kërko se vash a kërko se edhe e gjerë. E vërtet e ke? Aha. Do mund të kërkosh të duash dhe mund ta gjesh? Rrezik po. Ka ndodhur që kanë gjetur. O, sa të dëshiroj që të shkoja në tualet në këmp, po okej, s'ka problem. Bëhet. Bëhet? Bëhet ja mua. Bëhet. E di pse? Se nëse të ndodhte kjo, për shembull, dy goce nuk do ishin të detyruara të shkojnë gjithmonë dyshe në banjë. Po pse shkojnë dyshe në banjë? Ne tek kena vaj gjithmonë. O zot. Po na. Shumë kohë më përpara. Një ru derën. Jo. Çfarë, mba rrobat? Po ju more se ato nuk kena asnjëherë vetëm. Aty gjithmonë në tavolinë është njëri. Dhe nuk pritet derisa të mbaroj darka, nata, mbrëmja, çfarë ato për të marrë me dallavere. Po. Por duhet të shkohet në tualet dhe ti thuash, "Hami, e bëmi." Rolexin si e kishte, bëmi se e kishte nga 18000 lekë për dorë. Pazari. Kum pazari? Po pse çka kujton ti? Pse është punë dallaveri? Dallagjari. Dallagjari dhe gjithçka tjetër që mbaron me ari në fund. Jo, mund të jetë. Po jo pra se duhet me ditë për shkakun sa bujar është, sa lekë ke në tavolinë. Bujari pra thash. Bujari thash. Po nuk e di çka ke. A do shkohet për të fjetur në një shtrat apo do krijohet apo në kasht apo në temullari, domethënë që krijohet një ide afërsisë me natyrën apo për shkak kur vuan nga zoofilia. Kur ç'a them? Jo, zoofilimi. Kur ç'a them? A kur vuan nga zoofilia. Dgjoj se këtu njeriu që flet shpejt jam unë. Të lutem shumë ndaj fjalët njëra pas tjetrës. Ta thar zoofili thash. Aha, kur vuan nga zoofilia. Do të thon ula në rrofullinin. Në rroz, Ke pun me ullinin. Se binda është një me ullinin atë. A, vetëm kër ullesh në rëz të ulliri. Ta se te kër ullesh në rëz në përgjësi. Mendova që po të ullesh në një rëz. Po shumë një rëz malin. Jo, rëz malin, s'ke pun me malin. Ja, jo, pun ullini, pun bimësh. Pun frutor. Frutor. Po edhe carasa, edhe ide, nuk kemi gjë, jo. Si tani dhe frutor, dhe carasa ti dita janë të voglet. Të voglet për janë. Po mjafton pëm tjetë. Ah. Se në ardhi nuk thot një gjo. Ah. Isha në rojnë të ardhis. Qa të poshë rojnë të ardhis? Asin që të mesh me rushin. Asin që të mesh me rushin. Pa, pra, shëf një zofin, mesh me rushin. Si mesh me rushin? Ja, të shkosh për shumë në një rojnë fiku. Të mesh me fish. Mesh me fish. Si mesh të mesh tjetër. Pa, përse pak duke të? Ja, të shkosh një pjeshk. Në pjeshkë të mesh. Pra, kjuhet zofini. A, këptova, këptova. Sa i mon shurje, mon. Lere. Djerësis, djerësis. Po ku mesh me harrat? Me harrat? Pra, zofilia, po jo? Oja harrat, do t'ja han harrat. O shqyqy që jemi këtu, për shumë ose mund këshim qenë në zavon të egzotike, ku shujte me banane. Me banane, ne? A ishë makt? A i del në ndër, gjithë jetën pasaj? Jo, ma mirë këshu. Gjithë jetën në ndër. Nuk ditë, me thanë. Ma mirë që jemi këtu në krimes detare. Ma mund t'jesh në bibliotek. Sepse dhe neve dhe kur i marim këto frutat egzotike për t'i mbjede, për t'i rritur këtu, ato e bëjnë gjithmonë të vogla. Të vogla. Që tjetë për të vogla ne kemi në caratës atona, ty dhe ide tona. Klutem, shumë mësa nga troni me to. Ato asë nuk qërohen. Nuk i mbajmë dot. Po qërohet bin nga vëllimi. Sa nuk qërohet hajt në gjithë lëkurë. Në gjithë lëkurë. Mollët qëroj, dardhët mëroj. Që do të thot, dardhët për shumë nuk ka nevojë të qërohen. Hajt me të lëkurën. Këshu mund këtë dhe të tjera. Po arrat Arat që ato kur janë kryer shile që ti e di. Edhe që ti bën. Edhe që ti bën ato duhet gjyrë. Nuk i kena papa i muj. E mbamot koncertin e DJ Bobos në sheshin e Skënderbeu. DJ Bobos. Filloi ai këndonte shqiptarëve Freedom dhe kishte ardhur ta këndonte këtë këngë me një popull i cili e ka vlerësuar gjithmonë lirinë e vet dhe ka luftuar për të. Domethënë popull që të ketë luftuar dhe ta kuptoi lirinë e vet. Më shumë se sa hyni? Po. Popullin TTL. TTL? Apo Trim? Trim. Ashtu dhe një dashës dhe pak si shumë
pak si shumë, si quhet ajo vegla, ai instrumenti, ai mjeti që të çon nga një anë në qenit e tjetra? Kur s'ke varg. E, si quhet? Trap. Ah, apo kështu jemi ne. Ka po thosha. Love is all around. Really? Mjafton që ta kërkosh dhe do ta gjesh. Mund ta kesh në të majtën tënde, në të djathtën tënde, ose në të majtën tënde. E kemë patjetër. Love is all around. Love is all around. A pas deshëm e kap këto intro me vesh, se e kam fiksim. Duhet t'i tregoj këtyre çunave këtu që mua s'm kanë humbur reflekse, do mos duat ja di për countdown. Se unë e kap me vesh kur fillon ai DJ Bobo. E kap top me DJ. E kam kapur, e kam kapur me gjithë këto gjëra. Fort tani, për plasën për dot. Love is all around. Kanë rëngjimet? Kanë rëngjimet? Edhe jo vetëm qimet, po leshrat po na bien. E pse jo? Në vaftit jeni. Nëse nuk në lojë qimet shumë. Për të shikaj pa qimet, të që shien, se ka dhe nga të që nuk shien. Gaj pa kundan, dhe shop. Ej, ka kaluar pjesa me madhe këtë takimi, e dipse nuk e kisha mëndje në... sepse po më shkruani njerëzit çfarë efekti paske patur në rrjetor e doktor se shpërndava një video ku kërcej e ti si velin. Të dy po kërcenin si velina. E para punës unë kam kërcyer të rritën si velin njerëz sepse ma ka lejuar statura, ma ka lejuar fiziku, gjithçka ma ka lejuar të kërcej si velin, dëgjove? Dëgjove tuaj, nuk ka nevojë të më bullizosh ti mua, dhe të më tregosh ti mua që unë po kërceja, sepse unë kam kërcyer të paus. Dhe për këtë arsye unë nuk kam pse ne vërtetosh njëherë. Se më trëmbe. Çfarë thashun? Jo pse më bullizon? Çan do jora një. Se ti po kërcej edhe ti, po normal që po kërcej, sepse un ti të lejohet një. Mo më lejohet se un. E po un çfarë pra tani bi sipër, tavolin. Po ti për sipër, se çfarë bosh? Nuk je gjithkohës poshtë, edhe mund të rrihesh sipër tavolinës. Rri sipër nga herë, tavolinës. Tavolinës pa që të kërcesh. Se un nuk e kuptoj pse të shkon mendja vetëm tek over the bed. Stres lëshet, vetëm tek stres lëshet. Over the table. Dhe po thojash, domethënë Top Albania kishte nxjerr një video tonë duke kërcyer dhe pastaj un bëra repost, kështu quhet repost. Ashtu? Ti nuk e ngata di sepse shkon ende letra, kartolina, tunta perdet e mundafta mos Mozarose ta Mozaro Mosqetose ta Arova kartolinën ta dërgova. Nga këta jeti. Po e ke pa profilin me Instagram? Në Instagram po e ke? Profilin Instagrami ha? Instagram është Instagrami është një rrjet social i cili po ka followersa, ka ndjekësa. Po kish fat ke çapti. Dhe pastaj duke bër këtë gjë, domethënë, mund të bësh influencer. Ky ke çap. Yeah. Fashion asnjë njeri në botë. Majonez, ha. Shirin humane që të një vetëm plakat e shtëpia për shembull. Ke ndjeksa në për Instagram dhe bëhesh influencer për shembull. Ai që nuk e njeh as plakat, influencer smunje. Si të vishem, çfarë të ha, ku të krihem, çfarë makine, si të, domethënë si të kujdesesh për vetime. Et kam thënë 100,000 njerëz që kanë parë me Instagram, ti thua Instagrami është mustar dhe ketchup se i akoma me idealizmat e librave ti. Oh, me librat jam çfarë bëj? Ka ikur kjo koha, oh shoh, ka ikur kjo koha. Tani ka ardhur koha e astronautëve. Astronautëve. Çfarë bëjmë tani? Tallava po bëjmë. Bëjmë astronautin. Ne s'po bëjmë tallava, ne po bëjmë tollovi. Tolo. Se po kishin pas bër tallava, on do isha e para. Çfarë do bëjmë? Sak. Hej, sak. Zak. Zak. Ska. Hej, ska. Hajde. Nuk bëjmë. Hajde. Nuk bëjmë. Unë do gjej ca këngë kështu që i quajnë tallava burgu zi burgu bardh, ajo nuk është tallava, ajo është një tollovi. O me burë motre. O me rëpfje. Po ku i keni nëzirë më që pas këni qenë. Qa ka tjetër aty pritë se aty ka dhe i arkë me vodka. Po s'po ta japin ty. Një sekund të futëm se jam duke bërë repertorin. Qa është aty tjetër, qa ishte kjo që s'po. Nuk di. Me dhe një e duat. Ne Uba. Ajde. Ejtë. Për hajë, zot i shpish! Hajë! Se kanë ardhë legendat për të parë. Kanë ardhë zondirën. Llokun e mishit nëpër pjata, ai erdhi ushimi i ngrohtë, ai erdhi ushimi i ftohtë. A kishte sallat hajri? A kishin veshur krushit, a kërceu nusja, si kishte vjerra turinta, ai kishte me të qeshur apo si e mortjes? Ec më rik në andes tash fillon dasma. Opa! Opa! Hop hop si mamica, më shumë me atë. Ti çitë ti për çe? Ku si për çe një?
kujt si pëlqen. Je kujt si po je, a mor mos merr frym. Ha? Mos merr frym. Ata fik një frymën? Jo, a, opa, jo. Se më ikën mua. E vërtet, tash se kemi publicitet. Dhe kështu, në vitin 1994, kur lindet ti, dashur kolegë, unë isha në klasën e 8. Mere, në atë kohë bëheshin, jo timër, jo. Ti ka lindë 35-ën, po flasë për të qukë që kemi përbalë këtu. 28-ën. Në 28-ën ke lindë, në nëntorë, apo jo? Se maj më nësatë. A, isha. Së më ka të regu kur plaka. E po doja, isha në klasë 7-ën, në klasë 8-ën atërën. Edhe nuk ka pasur diskoteka. Kishte vetëm ca klube lagje që i mbyllin çepenin. Edhe në Bodrum. Po disa me drita drrg dhe kjo ka qenë një këngë që ndum ku shkapte çunin më të bukur shkollës me kërcy domethën. Me çalosit. Me çalosni me shishe pra? Me shishe pra, se harrove. Ajo është kryesorja. Me shishe pra të keqen. Që thua ti doktor, pasi të mbaroj programin, un jam në punë turni tret prap. Vdisha u lodha, po. Kam probleme të jashtëzakonshme sepse çfarë do bësh? Punoj në ndërtimun turni tret. Çfarë ndërkohë? Po. Domethën, e kam zakon që pas orës 22 të mbrëmjes ndërtoj pallate peskatshe. Me ujë. Me ujë? Po. Jo, pra me letra me çup kub. Me çup kube? Mm. Po fam spati. Çupa kub dhe fam spati e thamë as tjetër që të dy bash gjenden te te darri match që merr dy. Çi të shkurrë ata bashkuara. Ai nuk i pyet fare. Unë kam mësuar që nëse e lyp kështu nga dalë, po durojmë të mbarojë se ti s'le ta lyp, domethënë. Fal. Se pastaj thot tjetra nuk bie se ma lyp edhe nuk luaj thot. E ka thonë ajo. E po tash do ta kthej ajo fjalën se s'ka ku ta dojmë. Ti di me ma lyp? Ti di me ma lyp se po bëja lyp në radio. Ah. Domethënë. Po ta lypësh drejt për drejt. S'luan njëri peskaç. Po me ta lyp tjetri onere. Me ta lyp onere? Bëhet peskaç i 15 kaç. Ç'a 15 kaç me? Bëhet kala. Bëhet kala? Vetëm peskaç apo edhe tjetra? Edhe tjetra. Edhe tjetra. Çu më ndonë aty në qendër, kishim boti bëta çere, në fund kulluri. Aha, kulluri. Aha. Ku kalo avioni e merr vesh jetën Tiranë. Ah, po ke qen ka. Do jena mund mes të bash të të mushmollës. Të kalas. E tani me siguri Ina, një shoqja ime e cila më pret tani mua në shtëpinë e Orit për të lozur peskaç, më thosh. Kjo është e çmendur, më i thanë gjithë shoqënis del 365 ditë dimri. Ashtu janë gjithë me të keqen. Pra të keqen. Po do të thotë, nuk e di kjo kozeta nuk është Terezi, do ketë pinë i got kjo. Atë e garantoj ju që e ka bo, e ka bo. Ore, qënë këto femna që të si e thonë këshu je? Pas ke pitë që ko jetë. Dhe ja kam thonë një qinderë, ne vërtet mund të njemi. Vërtet jemi shoqe, po nuk i kemi neve konfidenca që të më tregoshti mua pas ke pitë që ki jetë. Më thuashti mua të vërtetën. Ore, qikës dhe jo, nuk ka faj që ka pi. Qik. Që ka pi qik. Qika e Prishtinës. Apo shfinë pitë jo, që Edhe jo ka pi. Edhe jo ka pi. Kë, po. Ke pi qik të jo jetë? Po si e s'ka. Edhe një. A i sëmër ka. Ka. E Ina, shiko. Se Ina do kshu, do të them Ina është tip babastarsi, po e vum që para babastars. Ç'a kemi neve? Kemi ne gjën ka babastars ne këtu, ç'a kemi këtu? Babastars. Sekond, babastars ka gjëra të çmuat e mrekullueshëm të zakonshëm të. Si shoh në emër aty. Shive. Kat vëm atë. Veçik. Ina, shivo, Ina, një sekondë Ina. Dyshim po. E po të më thuash dhe këtë herë. Ç'është kjo mos? Ç'është kjo gjendje ankthi? Nuk e di. Ç'është kjo gjendje ankthi? Po nuk thua të vërtetën. Ina ku ka? Vetë jam edhe do të sot ti kom edhe krejt jena shumë herë. Vetë jam edhe do të sot ti kom edhe krejt jena shumë herë. Shkojmë në kohëra tona. Oh, shkojmë në kohëra tona. Kur nuk ishte babastars. Ku kishte? Jo, kishte Let the beat control your body to unlimited ose Let the beat go on. Let the beat go on. Dr. Alban. Oh, bo, sa i lasht. Do të çohesh kërcesh tani? Jo, nuk kërcej më. U lodha. U mërzita. A do të sjell një pjesë këtë kërcej me ty këtu? Oh. Sepse ti vetëm ashtu të ngrehet humori, adrenalina. Normale, ku ma qëtë zemrën. Nuk e di. Ah, do pjeshe ka si. Ka që një kategori këngësh të këti loj, doktor, që kam patur një poezi. Një impact, qarë poezie. Kam patur një poezi tjerë zakonshme, nga ato që të linin netve pa gjumë për t'i zbardhur dhe për t'i bërë pjesë të faqeve të bloku të kujtimeve. Si puna kësaj që sa po të gjuam. Kupton, edhe kaq vite më vonë, shiko çfarë lloj reagimi ke ti kur dëgjon këtë këngë.
nuk di, unë ta kisha ditur që ti do kishe këtë ndjeshmëri të jashtëzakonshme përballë kësaj kënge. Të betojmë që unë sepërisha nga ty. Të betojmë që unë nuk do kisha guxuar kurrë të luaja me ndjenjat e tua siç loza në këtë moment. Por bum, por sigurisht që ka kaluar edhe shumë kohë, doktor, dhe kisha haruar që ti je shumë i ndjeshëm, ke një shpirt shumë delikat për të dëgjuar muzikë, nga ato që të buron në vena. Buron. Bureto. Ti të buroj. Po nuk të buroj në vena. Ta qaftja. Se për të buruar. Të pjo të myt. O, të farë burimi. Oh, le. Nuk di, do me thë. Lumë ku shulirua, lumë ku shulirua. Do me thë ku shulirua nga Covidi, nga ora policore. Po këtë po thuja, nuk ta një që tjetër. Ti e bone se këtë do zbërthej Freudi në më këte. Qa ka këtë për të një pagjumë? Këtë një pagjumë nga mërzia. Bo kë kënda ullë. Por, ka qenë shumë i suksesshëm në vitet 90. Impaktin e kishte. Dhe unë mbaj mend për shkak të kishin një djalë diskoteka që ka qenë me atë këmishën e hapur ku dilte gjoksi qysëm i zbuluar. Po po. Me ato me pyllin, peshqirin, se unë jam peshqir për vete për ne. Po s'ka gjë sepse në ndimër është është goxha mirë të kesh peshqir me vete, sepse sidoqoftë ka erori gjoksi, toraksi, çka quhen këto? Po po. Kan trakea. Kan problemet e veta dhe duhet të qëndrojnë ngrohtë. Kurse jashtë çka kave tani? Vitin e kaluar, doktor, tani kam seriozisht, se unë kuptoj që nuk merrem seriozisht gjithkohës. Kam parë një koncert në nëntorin e vitit 2019, kur ende nuk ka kështu ardhur kjo flama, në Maqedoni. Kam parë një koncert të Bryan Adams. Dhe madje kam parë koncertin me një mikë shumë të mirë si Eneda Tarifa, që përfitoj nga rasti ta përshëndes tani. Përshëndesim. Dhe kemi një nga kujtimet më të bukura se ishte, ç'të të them tani, të këndoja atje në një sapot me njerëz. Look into my eyes. You will see. Kjo të lepa gjumë. Ajo, kjo po. Pa të mos nga tërota një. Kekon me bjurekun. E këptoj. E bostonin me. Me shalqinin. E shalqinin. Po. Po nuk e një soj ato? Jo. A jo? I soj jën po. Po dy soj. Po bojnë dy soj. Njësh me i madhë, njësh me i vogën, një kanë gjyrën më të erë, një kanë gjyrën më të put. Një dajt në vizën mes, një jo. A, ndajt në biznes? Pa, pa. Sa bukur? Shem bukur. Kam dëgjuar njerën, doktor, kam qene vogër nuk kuptoj as njerë. Jo po French kissing, jo po puthja franceze, jo po andë, jo po këtej, unë e shkret atë thosha... Po përse jetë atje, tja kam fut kodër të ashtje? Jo, po puthja ti thasht, në qarë gjuho puth, ka këshu, që ka kjo? Dhe më thanë, a, jo, kozeta, French kissing nuk është vetëm ajo që duket, që shikon ti atë buzët që më bësht tjilën kështu njëra me tjetërën. A, nuk e ka thash vetëm për këtë arsye? Yeah. Jo, tha. Në French kissing që të numëron dhe të mballut. Dhe të ndante bajamet me vinë në mes. Po, ti nda. Nuk di, dhe me tha. Po, sa ta nesi për bajamet. Ishtë për një pyetje, ai që nuk ka bajame, ose ajo që nuk ka bajame. Po. Nuk të I bokorend. Ti është? I bokorend. A, pra ndaj e thuet gjithmon bilgojnë ose bilgojnë bëtë kur është tonë. Po, se bokorend, po. Krejt e kuptu është. Pas me dynjom. E kam shumë të qartë tani. Bryan Adams, Somebody. I need somebody. Kush nuk e need somebody më të keqen motra? Kush keqen motra? Një shpirt e motrës të gjithë. Një shpirt e dirë do me thënë të need somebody. Dilo gjën, dilo shpirt. Po vetëm, po kur nuk është një vetëm një somebody, po janë sa somebody si t'ja bësh. Kur bëhen shumë. Kur bëhen shumë edhe pastaj. Kur los murlen me somebody. Me somebody's. Me somebody sarova sen fund. E po njëri është një çik filozof, po tjetri është një karagjoz, po tjetri është një çupër shtëpi, nuk di më. Çfarë mungon njërit e ka tjetri? Ti s'di çfarë zgjedhësh. Doktor Albert më ka thënë me Carl Jungun. Me kë? Me Jungun. A pse se thua dhe emrin atij Carl Jungut? Ja thash Carl Jungu. Po ja thash bashk Carl Jung. Carl Jung. Do të thënë këto bashkëtingëllorët e zëshme që janë R-ja dhe L-ja. R-ja dhe L-ja. Kur bëhen bashkë me njëra tjetrën, nuk e di se del ose vetëm Carl Jung. Ose, si me thonë, ti thush një Amerikoni që vjen Shqipëri për herë të parë. Sa të kërkom dhe mësu Shqipë. A thu dhëtë emre Jomlik? Jomlik? Me këtëj Jomlik? Se ka shumë bashkëtingëllore. Jomlik, po mima se ka dyzanore në mes. Kurse Carly është problem sepse ka vetëm një zanore, tre bashkëtingëllore, ndër të cilat dy bashkëtingëllore të zëshme janë njëra pas tjetrës. Besoj ti e di që bashkëtingëllore të zëshme janë Z, B, V. Kurse të pas zëshme të janë Z, Sh, Z. Unë vë në raft. Ti nuk vë në raft. Po çfar? Ti vendos në raft. Se kur punon në bibliotekë çfarë quhesh? Bibliotekist? Jo, më bibliotekare. Po pra ne po them. Po. Pra ne po them. Po. Edhe kur je varkës, çfarë profesion është? Varkar. Pra, e shef?
Patjetër. Ka shumë profesione këtu. Oh, oh, po pse po të duash të ndryshosh, ndryshon sepse edhe këtu nga Erseka për shkakun ne po të duam. Ashtu nuk i themi koloniar, po i themi koloniar sepse ja kemi qitur zgjidhje, po ti jemi strec. Nuk ti e ke mend të punon mundja vetëm për mu, vetëm un po kam për. Ti të punon mundja vetëm për ma bën fustani për. Ja po shfarë. Fër. Vër. Po ti jeni se me vër, unë ta vë. Ti thua vër. Tani jo, fër apo vër? Fër. Fër. Po mirë, ç'është kjo këngë killer kështu? Kur më vjen burri nga ki, më bën një shkopëncë e sytë. Po. Se kam kuptuar kur këtë. Është këngë nga që e do burrin. Prallat e çuditshme. Ça drekin do që vjen ka herë. Prallat e çuditshme. Borbarda me 7 burra. Cili është morali këtu i? Që 7 xhuxha po të bëhen bashkë bëjnë një ditë. Biles bëjmë më shumë se një, bëjmë dy gjysëm. Po. Po. Më mirë. Ashtu. Kësul kuqa që shkon në mes të pyllit vetëm atje në te goja. Po, kësul kuqa mbi mure. Kësul kuqa mbi mure. Po, pra. Edhe i rushja me atë këmbën. A i këmbën më gjithë kallon. Pedofile komplet do me thonë, këma 35, princi, ku diun se çfarë. 2 metra. Nuk e kam kuptuar kur se që janë këto morale të këtyre prallave. I rushja me të themrë si saponi thamë. Ja, të s'ka problem se atë e bënte me shkopin magjik, me guzmerin, me shkop magjik. E të tjera, si këto. Edhe këto këngët tona, marr një shkop shkarpe i nxjerr sytë. Po. Ç'është kjo? I bimë tu hokus. Jo, po, je vaj nxehtë në vesh kur flet. Po, s'ka kuptim tani. Sem gjithë Macbeth. Ai se fillon nga fillimi thosh. Çare? Mirë, më mrekull. Faleminderit shumë që na ndoqët. Natë mirë. Kënaqësia sigurisht këtë herë ka qenë tërësisht e doktorit, patjetër, nuk diskutohet kjo. E Pietri, faleminderit shumë. Raf shkozi. Do të dëgjojmë sot një javë përsëri me kismet timi mirë se me këtë koronë në Zot, edhe pastaj ju përshëndesim të dyve, ne të dy përshëndesim ju të gjithëve me You're my heart, you're my soul. I keep the shine. Okay.